A se edhe naj kush është ta run llafën, apo den. Këkë. I was searching for my phone. Urdhna? Telefonin. E, telefon, s'ka, A ki telefon. adapter me vete? Nuk e di, zemër, jam frustrimi. Je çka? Frustrimi, frust... Pse? Vëlla ma Frustrated, ka bro. thy, Pse? çfarë I hear something qetësie, that is not true. Telefoni është stres, shuj pas zotin, a di sa rahat jam, Po a nuk beson dua sa mirë jam. skandal. Se kupton. A e Në që me gjithë kur beson sa jam zgjohesh, kur i qetësu. qeni mailat e Okej. sende. Direkt qel mesazhi Ta deri prish. trunit Ditën ta vlan. prish. Trunit vlan, s'din pikaj çka të ka ardhur. Problemi i telefonit- Kështu e di rahat jam. Gjithë jem një mënyrë kur gjithë duhet me qenë disponim, se gjithë mund me të ardhë një mesazh, një email, një sen, gjithë, kur si jeti qysh, atëherë e kryshe punën, nuk shkojshe që Qa tash me ashtu? telefon, se kryen kur punën. Jo, be çfarë. Gjithë jem punë. Gjithmonë stres, çka Stres, po çka po vjen, vjen. s'po shkruan çka po Më duket që shkruan. ti Po edhe shuj jashtë pas nuk zotin. duket që je përdorues shumë i madh i telefonit. A? Me tregu drejt. Nuk e përdori për me lexu sende, për plas. gjithë. Gjithë e ke E çova, e çova me na marr çakmak. Edhe refleksi ma i keq që kur zgjohesh Ika, mëngjes. natën e edhe- U, po mirë, shkon. jam depresioni. Prit pak, çfarë Një Pasha depresioni. zotin Alon, jam gjumë për Ti gjumë. je depresioni. një cigare me mua dhe shka. E çova kushtrimin me na marr Sojna se shkreps. A Nuk dhe dal. puna është që kur je i Nuk ke vetëdijshëm se disponim. s'bën, Rujt zoti, Qa ajo është shumë e natën mirë e me mirë, no, no. Natën. Po, Sometimes o, Bia, it's bad. You po, told me. Shko Ti me marrë tha. një çakmak e bëna. Don't overreact. Po. Pasha zotin if I stay I overreact. Po. Je shumë okej. No. Here yes. Kur e here, them për shembull, here, je i here, vetëdijshëm se s'bën me inside, najtë, unë you know, kom vrej që mind, kohëve të fundit trupin. Në kokë, e kisha në shumë mendje dhe problem në se shpirt shkon nuk kur për shembull ndihesh. me Vetëm flejt. unë e di edhe zotin. Sigurisht, sigurisht. Po A mundohu dhe, me te që kjo kalu. E keqe. Qa? Ma herët shkojsha me Mundohu me flejt. te kalu. Edhe veç Unë i ka te provojsha me Te flejt. E thashë se nuk po maj pa. Mere me lehtësim. Pa. pa bo, pa pa shi çu pak dy tri. Ose lëshoj naj sa naj muzik ose naj white noise, naj si se. Pap. Kërës vëlla po. Kjo ka më mnimu shumë këtu mrana. Tepër. A lot for Se e kisha unë edhe problem fort se unë tash prej që e qela edhe kompanin me AI, Po dhe. edhe punën që e kisha all time, të në kohën vëlla.